e zotit Denar Biba. Mes replikave të shumta për validitetin ligjor dhe moral të kandidatëve të majorancës për në KQZ, të majtët votojnë të vetëm kandidatët të cilët do të zgjidhen me votim në parlament. Opozita e ka cilësuar si të pavlefshëm emrat e socialistëve, konkretisht Denar Biben dhe Edlira Jorgaqin. Ju merrni përsipër të vlerësoni qëndrimin politik apo ligjor të majorancës. Ky është kushti që ju rrinin në detyrë apo largoni nga detyra. Un jam njeri i lirë, i rezervoj vetes në respekt ligjit dhe të kushtetutës. Të respektoj veten, duke respektuar ligjin e kushtetutën. Si njëri lirë që jeni, kur ta vlerësoni ju se mund të ketë një shkelje ligjore, ju lini detyrën. Nuk kemi besim këtë denare. Ikën nga KQZ se do donte Rama ta kishte alibi. Që në rast se un biste zgjedhjet, jam i votën këta, si shmi votën atëherë, si shmi votën tani, ke zonja tjetër. Po tek ajo nuk kemi besim, se kemi thënë këtë. Ka ardhur në ka gënjur. Ne nuk duhet ta lejojmë inkuizicionin në këtë komision. Ajo që ka ndodhur këtu me seancat dëgjimore gjatë 8 vjetëve që kryqëzoheshin njerëzit, nuk duhet të përsëritet më dhe ne nuk duhet ta lejojmë më. Në një klimë mosbesimi të theksuar edhe majoranca mendon se kryesimi i KQZ-s nga opozita duhet ndryshuar. Unë nuk jam dakord me këtë përbërje të KQZ-s. Është e gabuar. Ne duhet të ta rregullojmë. Do të kemi të bëjmë me një opozit që dhën Zoti mos na thënë që ti prish zgjedhje dhe thot ju vet na e lat. Shumicën komision. Të majtët votuan për kandidatët e PS-s Denar Biba, Edlira Jorgaqi, ndërsa nga LSI Gëzim Veleshjen dhe Erben Shkëmbin. Dhe aktualisht janë